një pyetje për çajrat që përmendën, na ke thonë një herë në temën e parë të hipertensionit, që është çaji hibiskus, nga që the mund të përfshin nga 4 çajra. Jam e sakt? Çaji hibiskus në terapinë? Çaji hibiskus është një çaj që përfshihet, por jo për një sasi dhe kohë të gjata më shumë se 2-3 javë. E kuptova. Më i miri nga çajrat është çaji i murizit i vërtetuar, e kam thënë 3 herë në instituti, nga komisioni i Gjermanisë, poshtë Ministrisë së Shëndetësisë, e cila që merret me gjëra bimore. Murizi është baza kryesore e kësaj, por nuk është vetëm murizi. Ka dhe çajra të tjerë që mund të përdoren. Ka dhe fara të tjera, duke filluar nga farat e lirit, pra bëhet një kombinim i këtyre, sepse të thash këto hyn në plana protokollare pastaj që duhet më të detajuara dhe të kombinuar me specialistë. Midis tjerave vjen dhe tiknura të murizit të gërshetuar me valerianin, me melisa officinalis, pra me disa bimë të tjera, me 4-5 bimë të tjera, sepse kemi dhe gërshetim për 4-5 bimë që futet. Futet pastaj niveli kardamonit, futet specifikant, futet sasia e hudhrës që duhet rekomanduar dhe si merret hudhra në këtë rast. Futen disa acide yndyrore që është edhe tek vaji i kokosit i përzier me specifikant dhe me shafranin edhe me tjerë.